Unë jam flamur shalën nga firma Focus Strategy, GmbH në Grendel 19 apo Grendel Strasse 19 në Lucerne, Zvicër, dhe japim mësim online në matematikë. E kem ditën e mërkurën 19 maj 2021 dhe jem të analizat statistikore. Mesatarja, varianca dhe devijimi standard. Në leksionin e kaluar kem kalkulu variancën. Variancë ka qenë 25.080. Tani do shkojmë te standard deviation, te devijimi standard, marrë 25.000 apo rreni 4 orë nga 25.080. Dhe kjo rezulton në 158.366 s barazë 158.368 po shkruaj 367 për me ku do thot aty dhe po shojmë në fillim këpar devijimi standard është rritur shumë nga 30 në 100, pastaj vetëm në 40 dhe tani vetëm në 158. Do thot hapat po shkojnë duke u shkurtu. Pse? Sepse mesatarja po ju afruhet më shumë e më shumë edhe këtyre vlerave të cilat janë, do thot, më afër 600-shit se sa mesatarës tonë të kaluar 280. Tani, do thot, S është barazi varianca X që e bja 25.080 dhe kjo rezulton në 158.366 apo 367 dhe me ka që kem përfundu e kem kalkulu mesatarën, variancën po edhe devijimin standard. Po e skicojmë shkurtimisht, do të thëtë i kemë këtu. Këtu në aldi kundë është, 600, 300, 100, 200, këtu 300, 400, 500, dhe 600. Do të thëtë, këtu pak më në aldi kemë dikun 650, këtu dikun 650. Dhe i shkrujmë të gjitha vlera tona. Ne mund edhe të shkruajmë të gjitha vlerat në një linje, por nëse kemi dy pika në të njëjtën ngjallësi, si shembull 270, jo nuk e kemi, atëherë kemi një problem. Pra ata nuk po e shkruajmë të gjitha në të njëjtën linje. Vlera e parë është këtu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vlera e parë është 230, diku këtu. Vlera e dytë këtu, 250. Vlera e tretë është e 320, këtu dikun. Vlera e katërt është e 340. Vlera e pesë është e 270. Vlera e gjashtë është e 280. Vlera 7 është 260. Vlera 8 është 600 shikonat. Gjithashtu vlera 10. Ndërsa vlera 9 është e te i kalon 600. Dhe në gjithë në në 650. Këto e në vlera tonë. Dhe thot, të tre persona me aftësim profesional dhe këta 7 pa aftësim profesional. Po i thjeshtësojmë gjerat, më zdo me marë. Po dikona duhet me lidhë pak matematiken me realitetin. Sepse lidhë shumë me realitetin dhe na duhet me kuptu sa ma mirë.
Mesatarja është, të kemë kalkulu 380. Në 380 i bjen vlera më e afër, këtu ka qenë 340, ja, do të thotë këtu 380. Kjo është mesatarja jonë. 380. Pastaj e kemë devijimin standard. Është plus 158 dhe minus 158. Dhe më thonë, 380 minus 158.367 është këtë ikonë 221. A këtë dikonë. Në këtu i kemi mesatarën, këtu i kemi mesatarën minus S është 221. Në do të kjo mesatarja konajtë këtu, a, minus S-ën. Minus standard deviation. Dhe pastaj plus standard deviation. Në, që i bjena, 380 plus 158.367. Është 538.367. Ja, dikon këtu. X plus mesatarja X plus S. Na plus S. Është në nivelin 538. 3.67, por e patëm 221.633, a pak rëndësi. A 220 dhe 540 në këtë rast, pak a shumë. A nëse dojmë asa. Ne e shkrujmë sakt, shumë sakt, por unë po e shprej në mënyrë thjesht, a? Por mësë më lidhë këtë gojë. Ne kemë 200, nga 220 dhe deri të 540, janë dikon 68% të vlerave, të pagave, a? Brenda këtyre dy kornizave. Për këtë rast është e vërtetë, ha? Pse se, kemë këtu 7 nga 10 brenda. Nëse shkojmë x minus 2s, ha? I bjen dikon nga 380 minus 2 here në 58.367, që i bje diku 63. X minus 2s. Dhe në tjetër nënë kemi 380 plus 2 herë 158.367. Kjo është dikun 606, do të thotë. Në 100, 300, 400 është këtu. 500, 600, 700 është konalt. 606 këtu pak në 700, do të thotë. X plus 2 herë S, në këtë rast. Këtë rast, ja, mundem me u shprej në këtë njërë. 95% të gjitha vlerave janë brenda këtyre dy kornizave. 68% të gjitha vlerave janë brenda këtyre dy kornizave. Ja, do të thëtë, kornizat apo intervali, kjo është një interval këtu, dhe kjo është intervali dytë. Kjo intervali parë, ja, këtu i... Kjo është 68%. Nërso kjo intervali madhë, pak do të maj madhë këtu, është 95%. Dhe me ketë, përfundum dhe ketë shambë. Në hamit, do të da, dhe shambullin me 4 persona dhe 5 persona, do të që ka ndodhë nëse këtu edhe një vlera, nëse kjo vlera këtu ngritit konaltë. Apo kjo këto. Ja? Apo kjo këto. A pak rëndësi cila vlerë për ngritë në. Rëndësi ka vetëm sa ka levizë e vlerë. Por, ha? Unë për du më shumë e tregu se që ka ndodhë me devijim, me mesatarën, dhe variancën dhe devijimin standard. A në fund, nëse, si shambull, dhe kemë këto dy vlera konalt, a ko poshtë i largojmë dy vlera. Si shambull, ha? Nëse kemë këtë rast. Ku do jetë mesatarja? Mirë.